Mirë ndoqët edhe këtë video me një adrenalinë edhe nga muzika, duhet të thënë. I kemi tre mjekët në studio të cilët do na tregojnë pak më shumë për këtë operacion, kur syojmë detajet, për të qenë më korrekt nga vetë ata. Kënaqësinë sikurse e prezantuam edhe në hyrje, Artur Xhumari, shefi i shërbimit të neurokirurgjisë në QSUT, mëngjes mirë se na erdhët. Mëngjes. Po ashtu ditën e sotme i shoqëruar nga Teddy Mineroli, ORL, që mos ta themi kështu gjatë sepse gjithmonë do bëjmë gabime. Mëngjes doktor dhe Mufti Saraçi, anesteziste reanimator, mëngjes doktor. Një operacion i vështirë. Suksese. Të paktën do ta nisim nga momenti i parë, nga ORL-ja. Besoj si ndodhi identifikimi një herë i pacientit, nga e kishte sigurisht që ORL-ja është pjesa hyrëse, por merita kryesore dhe organizatori është profesor Xhumari. Është profesori, se është operacioni në tru. Po se i smurje edhe dëgjuat edhe aty, kishte një humbje shikimi prej shumë kohësh. Por që fatkeqësisht nuk ishte kuptuar se nga vinte, dhe kur smundja përparoi dhe u bë aq e madhe sa filloi të jepte edhe dhimbjet e kokës, atëherë u diagnostikua. Okej. Kështu që u diagnostikua nga dhimbjet e kokës dhe u erdhi në urgjencën tonë se kur merret vesh që ke diçka brenda në kokë, do sa kohë ka ndodhur pak a shumë doktor? Sa kohë i ka marr pacientit për të shkuar edhe për të kontrolluar në aspektin, për shqetësimin në fjalë? Qiko, aji e ka nënblefsuar dhe nuk është tankuar, besoj unë. Okay. E ka mendu që është një diçka që kështu është dhe nuk është bërë merak. Pasaj në momenti që u shfaqen dhimbjet e kokës, pa tjetër që u paraqit në për spitale. Po kur nuk shikhte, thoni që nuk shikhte as pak, apo kishte probleme me shikimi? Se ndoshta kjo mund të jetë një problem që ndoshta ata cilët po na ndjekin edhe mund ta kenë neglizhuar. Si televizion dhe njëri që numri plus minusi edhe. Mesazhi është shumë i thjeshtë, në kur ke një shqetësim që nuk je si gjithë të tjerë, shko ankohu herë te doktori, mos thuaj që s'ka masi gjë. A i kishte shumë kohë që syri i djath nuk shifte. Nuk ishte shkuar fare të ORL-ja? Të ORL-ja, të okulisti, se thash. S'ishte anku. S'ishte anku. Nuk ishte ankuar. Nga herë thonë kështu e ke, kështu ke lindur dhe... E habitshme është si për ju, si për mua. Është më shokuese për një pacient që... Mendojnë që ka një problem me syrin dhe pastaj zbulon që është një tumor në tru? Apo shoku është po një lloj, domethënë për këdo. Po e kam fjalën për dikë që nuk e pret fare. Nuk i shkon fare mendja për. Çiko, Olti e përballoi me shumë trimëri këtë punë. Sepse që momentin e parë që jam takuar edhe që i thash, "Shiko, ti ke nevojë për të operuar se ke diçka në kokë." Okej, dakor, vazhdojmë, e bëjmë.